kryengritja e Kosovës tregoi edhe një herë nevojën e bashkimit të të gjitha forcave të vendit në luftën kundër sundimtarëve osman. Drejt këtij bashkimi i shtyn shqiptarët edhe veprimet shtypse të qeverisë së Stambollit. Çarmatimi i përgjithshëm ishte një nga masat më të rënda që morën autoritetet gjon turke në vitet 1910 dhe që lanë brez të thellë të shqiptarët. Sepse u hoqi atyre mjetet për të kundështuar politikën shtypse arbitrare të qeveritarve gjon tush dhe për të mbrotur vendin nga synimet grabeqare të shteteve fqinje. Por, edhe në këto rrethana, shumë malësor nuk pranuan të nështroheshin urdhëresave qeveritare. Grupe të shumta luftëtarësh vijuan qendresën edhe pas shtypjes së kryengritjes së vitit 1910. Megjithatë, përballë forcave të mëdha osmane, një pjesë e mirë e kryengritësve u detyrua të kalonte në Mal të Zi. Midis tyre qen Det Gjoluli. Mehmet Shpendi, Suleman Batusha, Isa Boletini, Hasan Budakova, Mirash Ndou, e të tjerë. Si pas deklaratave të qeverisë malazeze, në teritorin e saj ndodheshin në vitin 1910 rreth 800 familje shqiptare të ratisura më afër se 3000 veta. Ndërsa, në Serbi, u strehuan vetëm disa prej tyre. Qeveria malazeze, duke shprehur shqetësimin për mundësinë e një sulmi të marsorve kundër trupave turke nga territori i Malit të Zi, i largoi refugjatët shqiptar në Nikshish. Ndërkohë, rrethet adetare, brenda dhe jashtë vendit, bën thirrje për një kryengritje të re, gjatë së cilës do të kërkoj autonomia e Shqipërisë. Ky program u shpalos sidomos në shtypin e kolonive, në thirrjet e shoqërive dhe të komiteteve shqiptare. Në të gjitha këto, kërkoj amnisti e përgjithshme për luftëtarët e vitit 1910. Lirie e plot për zhvillimin e gjuhës Shqipe me alfabetin latin. Krijimi i një administrate me nënpunës shqiptar dhe përdorimi i një pjese të mirë të të ardhurat e vendit për zhvillimin ekonomik e kulturor të Shqipërisë. Kryengritja e re filloi të përgatitej sipas këtij programi të përbashkët autonomisë. Një nga detyrat kryesore, ashtu si më parë, ishte formimi brenda vendit të një qendre të vetme drejtuese për gjithë lëvizjen kombëtare. Një qendër e tillë e përbashkët nuk ekzistonte as edhe jashtë vendit, ku kishte kushte më të favorshme për organizimin e lëvizjes. Krijimi i komiteteve jashtë perandorisë ishte i dobishëm, sepse do të tërhiqte vëmendjen e opinionit publik dhe të qeverive të fuqive të mëdha rreth kërkesave e aspiratave të popullit shqiptar. Do t'u jepte mundësi organizatave shqiptare të siguroni të holla për të blerë armët e nevojshme. Vendet më të përshtatshme për organizimin e rrethëve adetare radikale mund të ishin ato fqinje që ndodheshin më afër Shqipërisë, si qenë shtetet e Ballkanit dhe Italia. Në këto rrethana, me nismën e Nikol Ivanajt, u krijua në Bari një komitet i kryengritjes, i cili u urova të vendosë lidhje me kolonitë e mërgimit dhe me komitetet e fsheta brenda vendit. Gjatë dimrit të vitit 1910-1911, në Italinë fqinje me nxitjen e rrethëve adetare shqiptare dhe arbëreshe, u zgjerua lëvizja në të mirë të luftës të popullit shqiptar. Në janar të vitit 1911, u formua në Itali Komiteti Pro Albania, rreth të cilit u bashkuan republikan, socialist, demokrat, dhe elementet tjerë përparimtar. Midis tyre, kishte edhe 60 deputet. Komiteti filloi të ashtri veprimtarin e ti me anën e nën komiteteve në viset të ndryshme të gardishullit Apenin. Duke
synuar të mlidhte ndima në të holla dhe të regjistonte vullnetar për kryengritje shqiptare. Çështja shqiptare u përkra veçanërisht nga kolonitë arbëreshe, që zhvilluan një veprimtari të gjerë në të mirë televizjes kombëtare shqiptare. Edhe mjaftë të rinj italian e të vendeve të tjera, student e punëtor, shprehen gatishmërinë për të marrë pjesë në ekspeditën e vullnetarëve, të cilën mendoi se duhet të drejtonte i biri i Giuseppe Garibaldit, Riccioti Garibaldi. Avdëtarët shqiptar punonin për të siguruar përkrahjen e qeverisë italiane, por qaqet qeveritare italiane bajtën një qëndrim tjetër nga ai populli italian. Italia po përgatitej atëherë për luftën për të pushtuar Tripolin. Në këto rrethana, Roma nuk ishte interesuar të ndryhte në Shqipëri, sepse kjo do të shkaktonte kundërveprimin e rivalit të saj, të Austro-Hungarisë. Në shkurt të vitit 1911, qeveria italiane e ndaloi ekspeditën e vullnetarëve dhe mori masa për të penguar çdo ndihmë që mund të jepte kryengritësve shqiptar nga Italia. Në këto rrethana, Riccioti Garibaldi deklaroi të ishte dorë nga ekspedita e propaganduar me aq bujë. Ai deklaroi se dëmtoheshin interesat diplomatike të Italisë. Qeveria Austro-Hungareze, e shqetësuar nga zhvillimi i ngjarjeve në Shqipëri, vijonte të kërkonte nga porta e lartë që të ndiqte një politikë të hurtë në Ballkan dhe të bënte lëshim shqiptarëve. Në të njëjtën kohë, Vjena ushtronte trusninë ndaj shqiptarëve që të mos hidheshin në kryengritje. Përgatitja e kryengritjes në Shqipërinë e Veriut shqetësoi edhe shtetet ballkanike, sepse përmbushja e kërkesave televizjes kombëtare shqiptare binte ndesh me synimet e tyre aneksioniste ndaj tokave shqiptare. Përveç malit të zi, i cili ngutej të përfitonte nga kryengritja për të shpërthyer luftën me Turqinë, shtetet e tjera të Ballkanit nuk e ndjenin veten të përgatitur për veprimet armatosura kundër perandorisë osmane. Në shkurt të vitit 1911, Mali i Zi ju detrua të Serbisë për të përtektuar qëndrimin e të dyave shteteve ndaj një kryengritje të mundshme shqiptare. Por, qeveria serbe e quati të parakoshme një veprim të tillë. Komitetet e fsheta shqiptare mendonin ta filloni kryengritjen në pranverën e vitit 1911, pasi të bëheshin të gjitha përgatitjet e nevojshme. Komiteti i Manastirit u dhëzonte atëhere komitetet e tjera që të formonin qeta për 50 vetash. Për pjekje të shumta po bëheshin për të futur armë në Shqipëri. Ndërkohë, numri i refugjatëve në Malçezi nga Kosova, nga Malësia e mbi Shkodrës dhe nga vetë qyteti i Shkodrës, sipas njoftimeve arriti mbi 7000 veta. Shumica e tyre që strehuar në Podgoricë dhe në Ulqin. Midis malësorve të ratisur, ishin rreth 400 veta nga Kastrati, që i udhëhiqte Zenel Shabani. 400 të tjerë nga Hoti, me det Gjon Luli në krye. 800 nga Shkreli, të kryesuar nga Brent Marashi. Dhe 400 të tjerë nga Gruda, me Barektarin det Nikaj në krye. Përveç këtyre, ishin edhe 1200 refugjat nga Kelmenti, nga Selca dhe nga Postriba. Emigrantët e përqendruar në Maltëzi organizuan komitetin e tyre në Podgoricë, i cili merre me mbledhjen e ndihmave, por edhe me organizimin e kryengritjes. Në fund të muajit tetor dhe në fillim të shkurtit të vitit 1911, komiteti organizoi një mbledhje, në të cilën u shpreh vendosmëria e shqiptarëve për vazhdimin e luftës kundër sundimit osman dhe për përgatitjen e kryengritjes së re në pranverë. Me rezolutën që u miratua në këtë tubim, theksoi se refugjatët e strehuar në Malezi do të largoheshin prej andej
vetëm kur porta e lartë të përcolte kërkesat e parashtruara nga shqiptarët në kongresin e dytë të manastirit. Kur të ktheheshin armët malësorve, kur të përjashtoheshin shqiptarët nga shërbimi ushtarak dhe të liroheshin të burgosit të dënuar për faje politike. Një punë të madhe bëri Komiteti për Sigurimin e Armëve dhe të Municioneve. Ai u bë qendër kur u grumbulluan gjatë kryengritjes adhëtar nga viset e ndryshme të Shqipërisë, si dhe nga kolonitë e mërgimit. Komiteti u ndihmua edhe nga adhëtarët që ndodheshin në Maltezi, si Risto Siliqi e tjerë. Si edhe nga Nikol Ivanaj, Hil Mosi, Luigi Gurakuqi e tjerë, që shkuan më pas në Podgoricë. Përfaqësues televizis kombëtare shqiptare bën përpjekje për të siguruar përkrahjen e qeverive të shteteve fqinje dhe sidomos të Serbisë e të Bullgarisë. Por, si Bullgaria, ashtu dhe Serbia, nëpërmjet përfaqësuesve të vetë diplomatik në Rom, u komtuan përfaqësuesve televizis kombëtare shqiptare se derisa nuk do të cënoheshin interesat e tyre shtetërore dhe kombëtare, ato do të vejonin të përmbaheshin neutralitetit të plot. Në këto rrethana, Komiteti i Podgoricës u përpoq të shfrytëzonte ndihmën e qeverisë malazeze, por para në kursin e politikës së saj grabitçare ndaj tokave shqiptare. Por dijej që kjo nuk ishte e lehtë të harrijej. Prandaj, në krye të komitetit, për arsye taktike, ishte vënë atëherë Sokol Baci, i njohur si njëri i Kral Nikolos. Qeveria e Malit të Zi mori të gjitha masat që kryengritja të mos fitonte karakter kombëtar. Por të kufizohej në caqe lokale. Kjo do t'i jepte mundësi Kral Nikolos të ndërhynte më lehtë e të përdorte atë për interesat e veta. Përveç kësaj, ai punoi që kryengritja të fillonte para kohe. Në shkurt, qeveria e Malit të Zi njoftoi portën e lartë dhe fuqitë më dha se nuk do t'i mbante malësorët më gjatë se 28 marsi i vitit 1911. Ndërkaq, Isa Bulletini, në një takim që pati me Krajt Nikolon, hodhi poshtë propozimin e tij që veprimet luftarake të malësorëve të mbështeteshin nga trupat malazeze.